Të dashur miq, përshëndetje. Do desha të ndaj me ju një shqetësim të komunitetit tim në Kaqinar, që i rrinë në sihije mbi kokë për më shumë se 5 vjetë. Bëhet fjalë për një koncesion që është dhënë nga qeveria disa personave, ose një personi, nuk jam i sigurt, por që janë njështë preferuar të dikujt. Ka më shumë se 5 vjetë që banorët e njësisë Kaqinarë po përjetojnë një trëshni dhe kërcënim serios dhe të pashembull, dhe si jetojnë në trojet dhe pronet e tyre qindra vjeçare. Qeveria i ka kurduar një politikani apo mikut preferuar një koncesion për ndërtimin e disa heceve mbi lumin shpërdhas, që i bie mes për mes fshatrave shtufë, Kaqinar, Simon dhe Shpërdas. E kam quajtur koncesioni që vret, sepse si do të argumentoj me poshtë, nuk bën gjë tjetër. Vese bën jetën në atë vend të pamundur. Ata që jenë të interesuar të shohin, do t'ju rekomandoj të bën një vizit dhe të shohin çfarë bukurie natyrore, me qindra hektar tok buke, nër mët prodhuset në Mirdit, me një zalë, do thosha, jë lumë, të bekuar për e Zotit që i bije fshatrave mes për mes, i cilje e bën jetën e këti komunitetit të mundur. Sot, për disa vite më radhë, po kanosët pothuajse për një urdhri verbal. E them verbal për disa arsye. Pse kam vendosur ta quaj kështu? Arsyeja që e kam quajtur verbal është sepse dhënja e koncesionit është bërë disa muaj përpara se studimi mbi vlerësimin paraprak të ndikimit në mjedis i heseve të dorëzohej ose të firmosej nga grupi i studimit i përbëj për një personi. Ose imaginoni një ekip qeveritar apo grup ekspertësh të gjykojnë mbi jetën e njerëzve pa u bazuar në ndonjë studim që është vendimtar në dhënien e një koncesioni të kësaj natyre. Nuk e di se si do të mund ta konsiderojnë ata analistë të karrierës një vendim të pa bazuar në shkencë, por unë do ta konsideroja të palishëm këtë koncesion dhe këtë leje ndërtimi. Kjo jo vetëm për faktin që koncesionin nuk ka qenë objekt studimi dhe orientimi për të marrë një vendim të rëndësishëm si ky, sepse realisht materiali studimi nuk ishte dalë akoma, por edhe sepse ky projekt është kundërshtuar me forcë nga gjithë banorët edhe të zotë të tokës në Kaqinar, e Simon, Shpërdaz edhe Shtuf të Kaqinarit. Përse kundërshtohet? Marrja dhe futja e ujit në perturbacione, duke e devijuar nga shtrati i lumit, ujit, e bën atë jetë të atij populli të pamundur. Asgjë pozitive nuk vjen në atë komitet për atë projekti të kësaj natyre, ku është munduar e projektuar. Unë nuk do të mund ta quaj ndryshe përveç një projekt vrasës që i jep fund jetës në vend. Ka të paktën 5-6 vite që më bëjnë të shtroj pyetje pse po ndodh kjo. Unë e di që koncesione hidrocentrale janë bërë në vende të tjera. Por në vende të tjera ka pas edhe investime. Ka pas edhe gjëra të bukura, zhvillime, rrugë. Që Mirdita është vendi më i piketuar për gjëra jo të mira, për të mos a thënë poshtësina të karakterit qeverisës. Nuk është le të nxjerrësh këtë fjalë nga goja, por kështu me rezulton. Ky lloj definimi më vjen nga thellësia e shpirtit dhe jo nga koka nxehtë, ndarse
por përbashkuese. Me 58.000 banor e dorëzoi sistemi monopartiak në ditën tek ai demokratik. Sot janë rreth 12.000 banor ose më pak. Reformat e kryera e kanë bërë Mirditasin të marrë rratin për diku tjetër. Mirdita po zhduket. Nuk e di çfarë mendimi kanë shokët e mi, njerëzit e mi të Sajane, por si e mendoj unë, çfarë kam parë unë atë dhen, investimet që janë bërë atë dhen, dhe mendja që qeverit pas 90-ën kanë pas mbi atë dhen, kuptoj diçka tjetër. Kështu ka ndodhë në Bekashinar dhe fshatrat si mota për edhe saj, duke qartë se është aplikuar një strategji ndjekse për ata banorë, duke i lënë pa rrugë, pa shkolla, pa shërbim mjekësor dhe për të krijuar ide në një vend të zbrazur dhe të braktisur dhe pastaj për të patur më të lehtë për t'i dhënuar ata njerëz që e duan dhe i në vetë, trojët e tyre dhe jetën atë vetë. A nuk kam të drejt të konstatoj se mbi mirëditën rrin një hije e keqe? A nuk kam të drejt të them se ekziston një lloj diferencimi për ata njerëz vetëm se kanë dalluar në mënyrën se si ata e kanë shkruar historinë e tyre? Kjo që farë them unë nuk është as pak ndarëse, po e them përsëri, për bashkuese. Unë po të them, ose ne po të themi, mos në ndaj, mos në diferenco, dhe mos më vrit, për bëjë diçka të mirë. E kush nuk e di sa pasuria në toksore është nxjerrë nga vendi që quhet Mirditë, përfshi këtu dhe Flori. Kush e di sa djemnana që i kanë dhënë fund shpirtit të tyre, në ndhe e gurë në shpirtin e tokës, për të mbijetuar vendi, Shqipëria asaj kohë izoluar, dhe sot, edhe pas 30 vitesh, shtetë pluralist, në atë vend, nuk gjendet një fshat, me një rrug të shtruar, dhe të mundshme për të bërë një copë jetë, pa jo drejtuar shtetit për ndiba. Ai shtetë komunist nuk erdhi në atë dynë nga vendit të paktën, në La Fukarej, por në troje tona, ashtu me halle. Dyndja një populli nga trojet është një krim, mund të them është genocid. Ja, këtë bën koncesioni dhe vepra që duan të ndërtojë në Kashinar, e prandaj e kam quajtur koncesioni që vret. Unë i kërkoj qeverisë, ne Kashinarësit i kërkojmë qeverisë diçka të mirë për ato vende, relike të një të shkurë historike. Jo vetëm për të pastruar para, dhe për të pasuruar individ politik të veçantë, po për të pasuruar jetë dhe për të ngritë njerëz e familje mbi varfërinë. Bëni atë që po bëni tani në Shkodër. Kjo është thirrja ime. Nga mediat kam mësuar që kryetari i famshëm i bashkisë Shkodër po hap rrugë që bashkon Dukagjin me një kamërtur, që vesh Shqiponia dhe fletet asaj mund t'i përshkojnë dhe t'i lidhë. Si ka nisur këtë koncesion, është diçka e dhimbshme, të them drejtën. Bile, nuk kam kujt i qanë. E se si ka nisur është them dhe është të them disa herë, nuk thonë kotë se i mbyturit të mbyt. A i guri rend që i është varur ati komuniteti në qaf, është mbytës. Ky është një dëm i madh dhe një shërbim i kesh që një njeri ati komuniteti të bëjë këtë shëmti. Sot, komuniteti për këtë arsye, të këti personi, që ka shkuar pas një koncesioni që në fakt nuk e ka marrë për vetën e tij, po për miqtë e tij, është
një mall sherri në atë komunitet që nuk dihet se si mund të shkojë në të ardhmen. Leja e ndërtimit, dëgjesëm, mendimi jonë. Le ta shikojmë një nga një, se si është vepruar për të grumulluar ca paqavure letrash dhe për t'ja serviruar qeverisë si një vepër që bën vetëm mirë dhe si një vepër që po e djeg gjani atë popull për te. E para, shumë rëndësishme, konflikt interesi. Nipi i koncesionarit të pa koncesion sot, me detyrën e administratorit të kësaj njësie, ish sekretari komunës, për disa vite, ka lëbuar kresisht vavor të ajësti, duke njëruar mendimet, propozimet dhe kundështi të komunitetit. Kjo për të përfituar si pas asaj që farë kemi mësuar ati i është dhënë dhurat një shtëpi në Tiranë nga firma. Nuk e di e ka sot apo nuk e ka. Uroj ta ketë. Mashtrimet që ka aplikuar tek njerëzit që ai duhet u shërbente janë nga më spektakularët. Ai mendimeset e tij ju ka dhënë njerëzve, ju ka thënë njerëzve se jo vetëm që do të kemi ujë, por do të servire ujë me robineta, madje do të kenë edhe pishina. Atë pjesëmarrje minimale e ka quajtur dakordësitë banorëve. Ditën që janë takuar të gjithë, pa përjashtim, e kanë kundërshtuar projektin. Në atë ditë, ligji apo udhëzimet për dëgjesat nuk është zbatuar, firma nuk e ka shpalosur projektin në pika të shikueshme, dhe as nuk ka punuar me njerëzit që njerëzit të mësojnë diçka. Atje nuk ka pasur website apo gazeta, kështu që njerëzit nuk kishin idenë së shfarë dikushi, po përgatiste të nërtohet në atë vend. 3. Janë falsifikuar firma duke i përndjekur njerëzit, edhe kur ju anë dhënë ato 5 lek pension dhe asistenca. Fakti, si reagim i joni, do të deshë ta fushë këte në mes, jemi ankuar avokatit popullit me një peticion, i cili na është përgjigjur me një dokument të lëshuar nga një punojës i prefekturës në Lezhë, zoti Bardhok Froku, i cili në të tjera sajon falsifikon një dëgjes që ishte organizuar në Arës të Kaçinarit. Dhe si pas dokumentit, Arësi kishte vendosur të nërtoheshin heset në Kaçinar, në Simon, në Shpërdazë, në Shtufë. Po banorët e Arësit nuk kanë lumë, asë nuk kanë pas në një herë. Ata mund të kenë burime, ujë të pishim, ose në një prosk, për të vaditur në një rast, por jo vend ku mund të nërtohet hidrocentral. Kjo ka qenë taktika, mënyra se si, ata mund të fut një kamët në Kaçinar, duke mashtruar Arzin, poplën e Arzit. Por kjo është shumë e shëmtuar, dhe s'ka për të pranuar. Pra, në qofë se bashkia Rëshen një ka dhenë lejen për përdorimin e pyjeve dhe të tokave në Kaçinar me datën 22.2.2019, dëgjesa të rëgonë së është bo me datën 25.3.2019. Pra, dëgjesa është bo pasi është dhënë leja e pyjeve, që ka qenë letra e fundit, që firma mund të posedonte në mënyrë që të hynte në Kaçinar. Gjikojnë e vetë. Vlerësimi para prak indikimit në midis i hecëve.
mbi ndikimin social, ekonomik e tjera tjera. Shumë rëndësishme. Edhe më i pa dituri, më i pa edukuri në këtë tokë, nëse ka rastin të lexoj, do të shikoj se si ky material shumë rëndësishëm për një koncesion, projekt, apo vendim të kësaj rëndësie, është një mashtrim funëkryer, kur bëhet fjalë për shpjegimin e ndikimit në ambientin dhe në atë ekonomik. Pasi e lexon, të jep përshtypjen e një materiali të fotokopjuar nga një projekt tjetër. Përmenda dhe tje mali i Shilorit, 11.384 metra mbi nivelin e dedit. Unë nuk e di se ka në Shqipëri mali të kësaj larësie. Bjeton lepur i barë në Kashinar, kur se kam dëgjuar. Janë bërë diskutime informale me grupet e interesit. Po kush janë grupet e interesit? Kush janë këta kapitalist që u dash kanë pyet se si të veçantë, se çfarë duhet dhe çfarë duhet të ndërtohet dhe çfarë duhet bëhet me atë vend. Informale do thotë të bisedosh edhe duke pirë rakin në klub, me ndonjë të interesuar për të prishur dhe shkatruar me atë vend. Tjetër, ndërtimi i hesëve në Kashinar mbi lumin Shpërdhas nuk do të ketë ndikime në lëvizjen apo zhvendosjen e popullsisë së zonës. E pa vërtet, në atë vend nuk mund të jetohet ma. Në qovë se njërësit jetohet me tokë e me ujë, në atë vend nuk jetohet ma. Në atë vend nuk jeton bretkoska ma, gjarë për ujët ma. A i lumë është një nga lumë vejtë më të pasur me peshkë, me lundër peshku, me kafsh edhe me flore faun që rrallë mund tjetë në ndërgjimet tjetër Shqipëri. Lumbi, nuk ka shtëpi që nuk e lagë, nuk lagët nga lumë, qysh se ka pasjet në dhenë. Me te shkënsar e vazhdojnë duke mbashtruar, a i tregon për efekte pozitive ekonomike. Po përke? Për koncesionari? Po. Por jo për banor. Aktivizim fuqisë botore. Nuk e kuptoj se për çfarë duhen fuqia botore në Kashinar. Pasi dhjetë ndërtuar një vit ose dy, ato edhe centrale në atë vend do të nëvëritën 2-3 veta si elektricisë që do të shkojnë dhe flenë gjumë. Por edhe ato vene ma thotë meja se në kohën e sot në teknologjisë moderne mund të telekomandohen ato stacionin hidrike në distancë, në përmjet internetit. Nuk ka ndikim në habitate. Nuk e kuptoj se ku kjo njeri e gjenë këtë gjumë. Si ka mundësi të arrije të manipuloj me këto mashtrime. Një dokument shumë të rëndësishëm. Kashinari thot në studim, nuk zonë status veçantë dhe pa vërtet. Kashinari rezulton si një zonë e mbrojtur dhe me status të veçantë dhe është në listën e vendeve arkeologjike të zbulimeve të provuara që tregojnë jetë deri në 5000 vjet më parë. Po ashtu dhe për zhvillimin e policisë, ka sa të veçantë. Kush ka qenë reagimi i komunitetit? Mendoj se njerëzit që do të kenë rastin të ta dëgjojnë këtë video, këtë shësim timin e të Kashinarit, e di fare mirë çfarë reagimi ndër më shembullorët, ndër më demokratikët. Po ka pasur edhe revolt, patjetër. Kur ka mësuar komunitetit se firma ishte duke shkelur çdo pikë të ligjit për pajisjen me leje ndërtimi, ka rrugur duke u mbledhur në mënyrë masive për të mësuar se çfarë po ndodhte në vendin e tyre. Ata nuk dinin asgjë më parë. Për këtu komuniteti ka rrugur dhe ka kundërshtuar i madh dhe i vogël. Dhe një pyetje për dorim nga bashkia. Dhe një pyetje dhe tokës të përdorim të firmës nga Këshilli Bashkiak. Në datën 22.2.2019,
është konsideruar i falsifikuar nga pala opozitare e Këshillit Bashkiak. Të asaj kohë duke bërë një degrad përbashkët me shkrim dhe media. Ndiqën intervistën ish kryetarit bashkisë Rrshen dhe ish qytetarit të Këshillit të asaj të PD-s në fillim të vitit 2019, zotit Gjon Pjelli. Do të shikoni se me çfarë kompetence, me çfarë besimi dhe inteligjence e tregon mënyrën se si bashkia ose dy drejtuesit e Këshillit Bashkiak e kanë manipuluar atë dokument dhe kanë vazhduar duke falsifikuar edhe në arshiva në etj. Dhe gjesa arshit figuron të jetë bërë me mars 25, 2019, si pas një drejtuesit prefekturës për ambientin, pas ishtë lëshuar heshja pyrëve dhe një atyre e firmës, ma shtrim, shif dokument. Që nga vitit 2019 është një jetim, kjo qështje, një padi e jona dhe akoma nuk kemi një përgjigje. Gjykata administrative e Tiranës e ka kthyer për jetim. Prej asaj kohe, 2019 deri më sot, nuk ka asnjë tre. Kemi drejtuar peticion kryeministrit. Peticion zonës Balluku. Ankesë tek avokati i popullit. Demonstrime paqësore dhe demokratike para bashkisë së shëmë. Se cili nga ata që i jep të jetë këti krimi në bashkinë në Rrëshen, kishte marrë një jetë central në emër ti, si pas godhenave. Si përfëndim, ka patur dhe ka një angazhim të madh njëzor që ai krim të mos ndodhë në fshatin nga Shqinarë, Arës, Simon, edhe Shpërlas. Për 5 vite me radhë, në atë vend nuk është ngulur një kazëm dhe asë nuk të të ngulet. Shumë mërtak të fort politikisht dhe fizikisht janë propozuar dhe nuk e kanë parë të arsyshme të konfrontohen me njerëzit që duhen të mbrojnë jetën e tyre. Kjo çështje nuk është çështje të fortësh. Kjo çështje është çështje jete, bijetese, historie dhe mbijetese. Ai vend, ai popull nuk ka histori dhe nuk besoj se mund të dhunohet vetëm prej Zotit. Në përfundim kam 2-3 thirrje shumë miqësore dhe të arsyeshme. Kryeministit Edi Rama. Zoti kryeministër, unë kuptoj se përpara se të fillonte procedura dhënies së kongjesorit, edhe mund të jeni disinformuar. Sa atje në komunitetin tonë na qenë nga dikushi që mund të bëjë çfarë të dojë me atë komunitet, me atë tokë, me atë troje, me atë proska, projna, apo edhe me jetën e atyre njerëzve. Këto janë shmendëritë e kohë moderne, po jo një realitet. Atë forcë, atë autoritet nuk e ka as kushi në Kaçinar. As kushi. Robi gjallë, që mund të thot se e bëjun, i themun, i bindun, i vrasun, kjo nuk ndodhë, dhe një alejës ka qenë nxituar, e gabuar dhe manipuluar. Për të alarguar atë komunitet, nuk ke nevojë të mbledhësh letra, mashtrusish, për të marrë një vendim të tillë. Mjafton të ngresh një trekëmbësh dhe kaq. Projekti nuk është aprovuar nga komuniteti, por është kundërshtuar me forcë nga i madh i vogël. Firma nuk ka filluar punë, sepse nuk ka patur dhe firma nuk ka filluar punë, deshta thosha, sepse nuk ka patur dhe nuk ka një kontratë me ne, me Kaçinarin. Shtyrja e lejes është e paligjshme. Nuk e di kush është firma, sepse shumë figura fshihen pasaj. Por askush nuk do të mund të ngul kazën në vend. Kjo duhet jetë e qartë si drita diellit. Prandaj edhe një herë, po ju bëjnë thirrje, kancello, shfuqizo koncesionin dhe lejen që i keni akorduar atyre njerëzve
dhe na leni të lirë në vatra tona. Faleminderit Kryeminist. Kryetari i Bashkisë Mirëditë. Zoti Kryetari i Bashkisë Mirëditë, Zoti Albert Melyshi. Historinë dhe strëmonimit e ati i komunitetin e kasinarë ju i dini mirë. Nuk ka asgjë ligjore që i shifikon punimin atën. E qoftë që nuk je i qartë akoma, merë dhe një mundim dhe shko dhe shikoje vetë nga afër. Nëse ndërtohet ai projekt, në atë vend nuk ka jetë më. Ne kemi jo vetëm firma, po kemi mbështetje dhe rezistencë. Çdo gjë që është bërë, ka qenë një manipulim. Ata që e nxisin firmën janë gabim. Dhe nuk besoj se nuk e duan atë komunitet të ngatruar, edhe besoj se nuk e duan atë komunitet të ngatruar gjithjetër. Ju keni një kontratë elektorale me banorët. Ajo është e shenjtë dhe duhet me dhe shenjtë. Ne kemi shumë besim. Pranaj, vim disa herë edhe ju kontaktojmë. Unë e di që në disa raste edhe mund t'ju kemi bezdisur, por ne duhem një mbështetje të arsyshme. Firma, fantazmat që rrinë pas ti nuk kanë dokumentacion, nuk kanë mbështetjet. Nuk kanë. Në Kaqinar nuk janë 90 veta. Në Kaqinar janë 1.000, mbi 1.200 votues. Pra, mbi 1.200 njerëz që duhet të kenë mendimin e tyre në Kaqinar. Pra të Kaqinar. Faleminderit.